partner Shqipëri për zhvillim dhe ndryshim kanë organizuar Panairin The Future is Green, Let's Paint It Together, i cili organizohet në kuadër të javës së gjelbërt evropiane. Në këtë panair marrin pjesë rreth 14 biznese, të cilët ndër vite janë financuar nga partnerët Shqipëri për zhvillim dhe ndryshim. Qytetarët do të kenë mundësi që të vinë këtu dhe të shohin nga afër produktet që këto 14 biznese ofrojnë, por edhe shërbimet, pasi janë biznese që ofrojnë produkte dhe shërbime. Kryesisht janë të fokusuar në turizëm, në bujqësi, në kulinari, në traditë dhe në bimet medicinale. Qëllimi kryesor i këtij eventi është që qytetarët të kenë mundësi të njihen me produktet dhe shërbimet e këtyre bizneseve, por ky event të krijojë edhe mundësi për rrjetëzim dhe për bashkëpunime në të ardhmen. Puna e këtyre bizneseve në fakt vjen si rezultati një bashkëpunimi shumë të ngushtë që kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi në këto 12 vjet të aktivitetit ton në termat e supermarketit të Gjelbërt me bizneset lokale, të cilat kontribojnë si në para, ashtu edhe në njohuri. Dhe them që kjo lidhje e bizneseve të mëdha, të cilat ka një përgjegjësi të lartë ndaj publikut, ndaj komuniteteve ku ato operojnë, është më shiruar më mirë në mbështetjen ndaj këtyre supermarketeve të Gjelbërta. Shumë nga këta pjesëmarrës këtu, në fakt kanë fituar një seri çmimesh ndërkombëtare, qoftë në nivel Ballkani, qoftë në nivel Europian, që tregon edhe një herë që kur flasim për inovacionin dhe jo vetëm teknologjik të duhet ta theksoj, për inovacionin social, pasi këto biznese kontribojnë fushimisht në komunitetet e vogla të tyre ku operojnë në termat e punësimit të rritjes së ekonomisë familjare, kanë treguar që dhe Shqipëria ka një vend në këtë hartë të inovacionit social. Të pranishëm në aktivitet ishte edhe Ministri e Shtetit për mbrojtjen e supermarketit Edona Bilali dhe gjithashtu kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave Eduard Çalsi, të cilët vun theksin tek mbështetja që qeveria duhet t'i japë zhvillimit të qëndrueshëm dhe bizneseve të gjelbërta, por kryesisht bizneseve të vogla, të cilat ndoshta përballen me sfida edhe më të mëdha sa bizneset e mesme apo të mëdha. Për bizneset kryesisht të vogla, së më et, shofim që gjithmonë më shumë ka një prirje drejt të bërit biznes në mënyrë të qëndrushme. Ne kemi marrë së fundi edhe një vendim i cili ishte drastik në drejtim të mbrojtjes mjedisit, si që është ai heqjes nga përdorimit të qeseve plastike, ashtu si kurse në plot programe qeveritare favorizohen me pik shtes ose edhe me grant shtes, me përqindje bashkëfinancimi shtes, bizneset të cilat ka një impakt mjedisor. Qoftë kjo për bizneset tradicionale, qoftë kjo edhe për një term të futur vitin e kaluar në legjislacion si që janë start-upet, ku ne kemi një nër katër shtyllat prioritare, janë pikrisht bizneset e gjelbërta, apo ato që janë pjesë ekonomisë qarkulluse, ku edhe në thirrjen e parë, në të dy kategoritë, si të start-upeve, ashtu dhe të lehtësuesve, mbështetëm biznese dhe ide që janë pikrisht në të bërit biznes, por në mënyrë të qëndrueshme dhe inovatore. Ne si parlament kemi marrë disa iniciativa në fakt, vetëm disa javë më parë është krijuar grupi i Gjelbër në Parlamentin e Shqipërisë. Më duhet ta theksoj me antar nga të gjithë krahat politik. Është shumë e rëndësishme që të kuptohet kjo është një sfidë që duhet na bashkoj të majtë të djathtë. Përpos grupit të Gjelbër, në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave që u kam derin të kryesoj, kemi ngritur një nën komision për SDG, i themi, objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm, të cilat janë pikërisht ato që ndërthurin komponentët për një ekonomi të gjelbër, për një ekonomi të qëndrueshme. Sfidat janë të jashtëzakonshme, por me sfidat vijnë dhe mundësitë. Dhe ne jemi të vetëdijshëm që si parlament, si qeveri, nuk do të mund të përballojmë të vetëm. Ne është shumë e rëndësishme pjesëmarrja e botës akademike, pjesëmarrja e ekspertëve, pjesëmarrja e shoqërisë civile.
Ato vënë theksin në nisma ligjore dhe në ndryshime ligjore që mund të bënë në të ardhmen për të ardhur në ndim duke e theksuar se këto biznese të vogla si përmarrje inovatore të cilat janë mjedisor me mjedisin janë shumë të rëndësishme për ekosistemin e startupeve. Ky shkëmbim i vogël midis jush dhe supermarketëve ti shërbej një ndërgjegjësimi më të lartë institucioneve për sa i përket nevojave që kanë bizneset mikro në këtë rast, se nuk janë as të vogla, janë mikro dhe të vogla. E para e dyta është normale që në tryezat e diskutimit qoftë për sa i përket kuadrit ligjor që është kuadri ligjor regulator apo fiskal. Biznesin përgjithësi ka vend, po është kryesisht biznesi i mesëm dhe i madh. Kështu që shpresoj që ashtu siç ka nisur me diskutimet për ligjin për startupet, për agjencinë, ky lloj diskutimi të vazhdojë duke pasur duke krijuar një vend në tavolinë edhe për këto biznese të vogla, të cilat në fakt sfidat i kanë pak më të mëdha se sa bizneset e tjera, por ju e dini më mirë se unë që ky vend bëhet kryesisht me biznesi i vogël, jo nga biznesi i madh. Ata janë taksa paguese më të mëdhenj, po ato që thithin fuqinë më të madhe punëtorë dhe mbajnë ekonominë familjare janë bizneset e vogla. Kështu që unë vlerësoj këtë vëmendje të këtyre viteve të fundit ndaj këtyre iniciativave. Është shumë e rëndësishme mënyra e organizimit, e adresimit. Ne dim që kapacitetet për të sugjeruar ndryshime ligjore nga vetë këta artizan janë të pamundura, por është shumë e rëndësishme që të strukturohet dhe ka tashmë një përfaqësi e cila mund të artikulojë nevojat dhe ne jemi shumë të gatshëm, siç kemi qenë gjithmonë për hir të vërtetës, dyert e ministrisë, dyert e komisionit janë gjithmonë të hapura dhe më shumë se sa të mirë pritur për të diskutuar dhe për të adresuar problematikat të ndryshme. Ana Shima është njëra prej fituesve të konkursit të ideve të Gjelbërta që të vitit 2019 dhe sot ndodhet në Panairi për të treguar produktet e saj dhe për të njohur qytetarët me produktet e saj. Ajo ka zgjedhur një emër shumë të veçantë, Pemla. Përshëndetje Ana, përse ke vendosur të quash produktet e tua Pemla? Atëre, po kërkoja për një emër që t'ishte pak lozonjar, pak shqiptar, t'i kishe gjitha brënda dhe duke kërkuar në fjallor, pash fjalla pemël, është fjallë që ne nuk e përdorim më, përdorej për frutat e pyllit. Dhe pemla është shumë si i frutave e fjallës pemël që i bje fruta pylli. Cilat janë produkte që ju keni sjellë në Panairi sot? Atëre kemi gjelbra rrorë që është i përbërë nga ingredientë që neve i marim nga fermeret vendas, gjelbare, gjelbë bajame dhe gjelbë lajthie, si dhe disa produkte që i importojmë nga kërkesat e tregut vendas, që janë gjelbë fëstëku, gjelbë suzami ose tahini dhe gjelbë fare kungulli. Cila është veçanta e produkteve që ju prodhonin? Ne jemi munduar që t'i zgjedhim ingredientët t'i seleksionojmë në zonat ndryshme. Këto arorët që kultivojnë Shqipëri ka një shije më specifike sepse vetë toka, ajri, ambienti ka një efekt tek arorët që nuk krahasohet me arorë që mund t'jenë kultivuar nuk e di në Amerikë ose vëndet të tjera, për shumë bajamja e shpiragut, pa, bajamja e shpiragut ose beratit është shumë herë më shishme se bajamja amerikane. Dhe për këtë arsye, do më thënë, është goxha më shishëm, ne përdorim procese artisanale, nuk është proces industrial, kujdesemi në çdo hap njerës, nuk janë pajisje, kështu që ka një cilësi akoma dhe më të lartë. Prej dy vitesh, Drita Kresniqi drejton si përmarrjen sociale tradita ime artizanale. Ne do të pyesim se cila është e veçanta e kësaj si përmarrje dhe përse qytetarët duhet të jenë aq të interesuar dhe duhet të shijojnë produktet që ato prodhojnë. Përshëndetje Drita, ju jeni fituese e një prej konkurseve të hapura nga partnerët Shqipëri për zhvillim dhe ndryshim. Prej sa vitesh shoqëroni në treg dhe cilat janë produktet që ju ofroni? Përshëndetje. Ne kemi dy vite që operojmë me supermarket sociale, tradita ime artizanale, cila ndodhet në qytetin e Elbasanit.
Fillimisht supermarketin e kemi hapur mbi pronë të konfiskuar nga krimi me mbështetjen e qeverisë italiane. Dhe pas vitit 2022 në këtë supermarket e menaxhojmë dhe e drejtojmë vetë si organizatë. Tek supermarketi sociale, aty qëllimi i saj fillimisht ka qenë ruajtja e traditës tonë kombëtare, kryesisht të punës në tezgja, punësimi i grave dhe i vajzave dhe përçimi i kësaj tradite dhe i kësaj kulture tek brezi i ri. Unë jam munduar që te kjo pjesë e traditës të mundohem të gërshetoj tradicionalen me modernen dhe kemi sjell produkte të reja, për shembull kemi ruajtur punën në tezgja, materialin e leshit dhe nga ana tjetër kemi futur ngjyrat moderne për të kombinuar, për të jenë të aksesueshme dhe të kombinueshme me ambientet tona tani moderne. Përveç se një biznes tradicional, pra i cili ka në fokus dhe në qëllim që të ruaj traditën, duhet që të përmbushet edhe një aspekt tjetër që është ai mjedisor, pra të jetë mjedisor me mjedisin. Cili është aspekti që ju keni kapur në këtë drejtim? Aspekti që ne kemi kapur është riciklimi i produkteve të përdorura. Është bërë trend global me riciklimi i produkteve. Dhe neve kemi sjell këtë të re, kemi sjell tek punishtja jonë, tradita jonë artizanale, duke ricikluar produktet e përdorura. Produktet e përdorura ne arrim të riciklojmë dhe kemi sjell pasaj në këtë formë. Këto me të vërtet kanë qenë të pëlqyeshme jo vetëm nga vizitor ose klient vendas, po dhe klientet e huaj, domethënë i preferojnë shumë të produkte të ricikluara.